Prestigj Resort në Golem në pronësi të supermarketit Irfan Hysembelliu është sekuestruar dhe do t'i kalojë për përdorim shërbimit social shtetëror. Në një reagim për mediat, ministria sqaron se të gjitha procedurat janë kryer në përputhje të plot me ligjin. Ministria e Financave dhe Ekonomisë sqaron se me kërkesë të shërbimit social shtetëror me qëllim sigurimin e hapësirave shtesë dhe të reja për institucionet rezidenciale për ofrimin e shërbimeve sociale për personat me aftësi të kufizuar, I ka propozuar Këshillit të Ministrave kalimin e objekteve në pronësi publike, konfiskuar në bazë të ligjit dhe akteve në ligjore në zbatim të tij. Ministria në lidhje me pretendimet e pronarit sqaron se nuk ekziston asnjë vendim gjyqësor, ja asnjë lloj forme që të ketë pezulluar vendimarrjen shtetërore. Ky institucion sqaron se politizimi dhe mediatizimi I kësaj çështje, e cila në thelb është një procedurë administrative, nuk I shërben as zbatimit të ligjit, as mbështetjes që shteti shqiptar I jep shtresave në nevojë.